nuk ikje, se se tani do të vinë ata të dy më të famshmi nga punojësit e rendit publik, dy policët! Qësha i ty, ma tjeme? Ku është ty mi? Amon më këpys edhe unë. Ti deki butoni bagajit, shefë, vërsh. Mama! Majka! Hange! Qatimi! Ui! Fie! Arë! Dije! Ui, qatimi! Ti paska bu! E paska di e këfare! Kolegë, si jeni? Si. Një shëmë dole të për para ndimoni, se sot ndimoni rjo, e kanë mëndi me dzirë celularën me të filmu. E, a? Që bënë mu? Po bëj selfie ma selfie, selfie. Po qa pati se mora vesh? Ta them unë qa ka, s'ka ujë, mësë. Është të tavullu benzinën, pa hajtë, më skifri. Aman, mos e qova gocën e madhe të vjera, për shkojtë martë voglën dhe mami, më lanë mes të rrugës, që të bëjtë anë? Wow, që koincidence. Se? Unë kam qëtë madhin ke vjera, kujse të voglin ke mami. Ti ke dy quna, unë kam dy vajza. Si, si? Ke dy quna, kam dy vajza. Ho? Po, sa janë goqat? 8-6. 8-6? Sa vjeqe një ti, moj? Po jo, moj jo, 8 vjeqë njëra dhe 6 vjeqë tjetra. Ua, edhe unë, kam qenë edhe 6, edhe 8. Pastaj u rrita vajta 3 vjeqë. Po ti sa i ke qunat? I madhi është... Kurse i vogli është... O mirë, hajdi që... Sa një që kanë kërë majtë? E, për nuk e di se unë dërë të butoni bagajit shikojnë, që që... Me pak fjallë, i vogli kaqë, i madhi kaqë, i vogli kaqë. Nuk të pyeta sa të më dhejnë jam, vjeqë sa janë. E, po, mosha s'ka rëndësi. A, do t'japi makinën tonë se makinë policie për makinë policie, maro punë dhe ikë. Ua, të rëzi shumë falim deri, do më bënë shumë punë. Ua, vetëm gjithë naftë, se s'ka. S'ka problem se gjithë makinat e policisë e dim, në njëra s'ka ujë, tjetra s'ka naftë, tjetra s'ka letra. Unë njërë kam djekë një kriminel me makinë parrota. Të rëzisht? Brapa i brapa, unë nga mrapa. Dhe se ka? Gjera i të ndovim. Po, a ti kapi kjo viroze e fundita? U lërë, mos ma kujto, vëri termometri njërës, jepi shrupin e temperaturës tjetërës, gjithë natën roje, u qëmëndëm. A të thuaj mëj karbë. O, pra, po, nash. Po të pakëtën, a i ke me gji? Jo, i ka me kërthiz, po si mo me gji, njëra 8, tjetra i 6. U, gjinaf. Se? Po vika keq. Se? Unë kam pi gji dhe 17 vjeqë. Qa? Ja si jam, si kokra në mollës. As grip, as hund, as ruf... As men! Më së verë e se është edhe gjuqë, për edhe buda dalë. Ej, po sa energjik që janë, po e gjenjë gjithë atë energjik. Po, po, ndoshta... Varet që janë gjizur, që kanë qenë atë natë prindrit, kërë i kanë... Po me pampër sa cia bërë, se unë kam vajtur shumë, më. Më dhe shikoni njëra tjetërën edhe vendosni prapë. Jo, unë shpëtova, i huva në kotec pullave të dy qunat. Qo të? Pa, është populore kështu si stil. Funkcionar? Po, kak pullat, kak ta, ne ku shkonim t'i meni. A! Shërë të...
Po e lanë shpejt, kur shkun 13 vjeç e lanë të dy. Po vetëm se i ngeli vesë i keq, në mësaj që i bëja vesë zime unë për mjes, nuk e hanin, po i hypin sipër dhe ngroflin. Unë dua prapë fnipës do gruri. E, ta marë makinën unë edhe ti kje, se edhe juve pa punë. Po, mi po, makina, po vje vetë makina pastaj. Leqe që ke zgjuntje, lem dishen se zbret veta ja. Kam gjarë ty. Qa ke të fjetë këshu? A ma hëse, fëmija gjelozë bëjmë për hëtë. Qa ti se ke problem, unë përqilë ty dhe këthejmë vetëm pastaj fatkeqësisht. Dakor, mirë, gëzojmë që u takuam. Po në mi, mësë gëzo ka që shumë, se du ikim bashkë. Jo, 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 jo. Êshtë mua betë për indrish. Silva. Do shkojnë shpi, do vej pampesh, e do e them